Zonjë, Partia Socialiste është e bindur që do marrë mandatin e tretë. Ju jeni të bindur që do merrni mandatin e parë mbas 3 viteve në opozitë. Tani njëra këtu do të ndodh nga këto. Ose pse do kalojnë në opozitë, ose ju do tjetra që është më e rëndë nëse pse ja merr mandatin e tretë, ju për herë të parë në këto 30 vjet, biç do jeni forca e parë opozitare që do qëndrojnë në opozitë 12 vjet. Tani çfarë do ndodhë nëse Partia Demokratike u mbet zgjedhjet? Kjo është të gjitha sondazhet që bëhen sot. Qoftë nga strukturat pamvarura, qoftë nga struktura të majta apo opozitare, Partinë Demokratike e nxjerrin fituese, Partinë Socialiste e nxjerrin humbse të thellë. Dhe ku do të thënë se unë këtu kisha Alket Hyseni thoshte të gjitha sondazhet na fitojmë ne. Po sondazhet mjafton ti shikojmë edhe në mënyrë këtë pamvarur, sondazhe që bëhen edhe të pa të publikuara të themi me qytetarët. Qytetarët shqiptar e presin me ankth largimin e kësaj qeverie dhe e presin me padurim largimin e Edi Ramës si kryeminist. Vendit ton i është mohuar zhvillimi, vendit ton i është mohuar në këto vite prosperiteti, vendit ton i është mohuar në këto vende, në këto vite qasja dhe pranimi nga vendet e bashkimit evropian.